eh të mos kisha pasur të dashur, si do të reagoj Sara pas deklaratës së PM-it, blogerja Sara Berisha dhe DJ PM janë një nga çiftet më të dashur që pas daljes nga Big Brother VIP Albania. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ata postojnë her pas here video dhe foto së bashku. Mirë po së fund, mi PM ka publikuar një story në Instagram ku bën me dije se rreth 70% e personave e ndjekin në profilin e ti janë femra. E të mos kisha pasur të dashur, ka shkruar ai me shaka. Mirë po Sara nuk ka bërë asnjë reagim deri më tani.